përgjigj, në qoftë se të vjen përgjigj. Po çfarë pyetje i bëre? Nëse s'do bëj pas. I bëri pra, i tha, në qoftë se ti do përshkruaje motivin për cilin ke hyrë këtu, me një ndjesi, si do ta përshkruaje? Me një ndjesi. Nuk, jo, pyetje që e ve në siklet. Ça emri do t'i jepje ndjesisë? Bie, pak a shumë, ta di unë. Ça është gjëja më e rëndësishme për ty, Stelina? A si çak më? Familja. Bravo. Si mu dhe kjo. Po ngjyra jote e preferume? Do thoja e zeza. E zeza. Ti e ke, Rëgjë? Ja bëra më para, më mirë fleja pa ndë. A do të kanë qenë emocionet? Je ndjerë mirë pritur në shtëpi? Mhm. Në të dyja shtëpitë. Po, në të dyja, po. E ke menduar kështu? Jo. Anesti? E shef vetën deri në fund? Ah, kam dy ekstreme. Ose shumë shpejt jashtë, ose deri në fund. Po, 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 qevi kjo. Hmm? Me kë je më shumë? Me kë jam? Po, nga ekstremet. Nga ekstremet. Deri tani nuk e them dot. Do ta jap këtë përgjigje pak më mbrapa, nëse do jesh kurioz. Po tani jo, nuk ta jap. Se du të gjithë, të se du të sa du t'i kthej, si kam Cilat Dore. kanë qenë lëndët Po, ja, e tua të të bëjmë preferuara në shkollë? Një Po sekundë. gjeje më shumë. Më bëjnë rumuj. E kalore. Jo, jo, po e mendoj. Po e mendoj. Lore të regon edukatën, Po e ke gjetë më në shumë veten, të cilat lëndë, lëndë. Në universitet? Po, shift. Por jo, po që ti ke studiu për drejtësi, kështu që i bie që janë më shumë. Ti zakonisht Patjetër, mund të diken ka pra dy. te lëndët shoqërore, kurse kur isha në bachelor, Dy të e çuditshme gjysmë. është që më shumë e gjeja veten tek penalja, por zgjodha civile në master. Kjo sepse.